Ndërkohë që temperaturat kanë nisur të bien dhe i ftohti ka filluar të ndihet edhe në qytetin bregdetar, ngroja e institucioneve arsimore mbetet një problem shqetësues. Disa nga drejtuesit e shkollave 9 vjeçare që ne kontaktuam pohuam faktin se godinat e vjetra nuk kanë një sistem ngrohjeje. Ngroja e nxënësve sigurohet nga vetë komuniteti në të shumtën e rasteve manën e rezistencave. Për Bashkinë Durrës, duket se ngroja e qerteve, kopshteve dhe shkollave ka përparësi. Por aktualisht, asnjë nga shkollat e sistemit 9 vjeçar nuk rezulton të ketë funksional një sistem ngrohjeje. Nga ana tjetër, mësimi në institucionet arsimore të qytetit bregdetar po zhvillohet i alternuar, duke bërë që numri i nxënësve në klasa të jetë më i vogël, por koha e qëndrimit në shkolla për stafin mësimor të jetë e zgjatur. Edhe në ndërtesat e sapo përuruara ka probleme përsa i përket sistemit të ngrohjes. Njëra prej tyre është edhe shkolla 9 vjeçare shaqe Mazreku. Vetë nxënësit tregojnë se klasat janë shumë të ftohta, ndërsa nuk kanë munguar kërkesat e mësuesve drejtuar prindërve për t'i ndihmuar në lidhje me këtë problem. Siç e tregon edhe ky mesazh, ku mësuesja komunikon me prindrit për t'i kërkuar një ngrohse. Në përfundim, nuk është e rëndësishme nëse një godinë është e re apo e vjetër. Në të dyja rastet, mendoj një përjashtim, nxënësit ngrohen me anën e rezistencave të siguruara nga vetë ata.